Në të njëjtën ditë që më shumë se 6000 qytetarëve të Himarës ju hoqë drejta për të votuar për zgjedhjet e pjesshme për krye bashkiak, me pretendimin se u kishte skaduar karta e identitetit, qindra qytetarë u lejuan të votojnë në ato zgjedhje, edhe pse sistemi elektronik i identifikimit të zgjedhësve i nxirrte kartat e tyre të skaduara. Por si qëndron e vërteta, në zgjedhjet lokale të 4 gushtit në Himar, rreth 256 votues arritën të hidhnin votën në kutitë e votimit, ndonse gjatë kohës që kryen identifikimin elektronik, sistemi PEI i nxirrte kartat e tyre të skaduara. Këta votues, sipas burimeve të sigurta të Syri Televizion, kishin rinovuar kartat e identitetit me urgjencë vetëm pak ditë përpara zgjedhjeve, dhe për rrjedhoi të dhënat e tyre nuk ishin ngarkuar në sistemin PEI nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por me një urdhër verbal, QQZ u ka kërkuar komisionerëve që këta qytetarë të votojnë, pavarësisht se kartat e tyre në sistemin e identifikimit elektronik ishin të skaduara. Ky rast dëshmon se me vullnet politik dhe në respekt të frymës së kushtetutës, për të garantuar të drejtën e qytetarëve për të votuar, edhe më shumë se 6000 qytetarëve të Himarës do t'u ishte garantuar kjo e drejtë. Ky rast rrëzon gjithashtu deklaratet e kreut të QQZ-s, i cili ditën e zgjedhjeve deklaroi se nuk kishte patur dieni për skadimin e kartave të identitetit për 6000 qytetarë, duke i privuar ata nga e drejta për të votuar.